Demokratët e drejtuar nga Sali Berisha kanë vendosur në mbledhjen e grupit parlamentar të mos marrin pjesë në komisionin që kryeministri Edi Rama e propozoi si mekanizëm për të forcuar luftën kundër korrupsionit. Kreu i grupit Gazmend Bardhi theksoi se majoranca po e përdor për propagandë tezën e antikorrupsionit, duke vënë në dukje se për këtë çështje nuk ka pasur asnjë konsultim e për më tepër asnjë deputet nuk e ka marrë projekt vendimin për cilin do të diskutohet e votohet nesër në parlament. Pra nuk është një iniciativë serioze që kërkon ndërtimin e një platforme për të shprehur qartësisht vullnetin për luftë ndaj korrupsionit, por është thjesht një propagandë e ditës për të shplar korrupsionin që ka mbuluar fytyrën e Edi Ramës. Por shumica e deputetëve demokratë kanë deklaruar se janë kundër pjesëmarrjes në komision, pasi sipas tyre opozita nuk mund të diskutojë ligjet kundër këtij fenomeni me një majorancë që ajo beson se është e korruptuar. Qartësisht për mua nuk duhet të kemi asnjë pjesëmarrje në një komision i cili u bën në mënyrë të njashme, i cili u propozua si platformë elektorale nga Edi Rama. Për çfarë do të marrim pjesë në këtë komision? Që ne ditë martë të hënën të miratojmë rezolutën të marrim pjesë në komision? E të martën dalin protestë përballë Bashkisë Tiranës, ne për të nxjerrë Velia nga bashkia dhe PS-ja për ta mbrojtur brenda bashkisë. Kush është logjika këtij komisioni? Qesha ime personale në këtë moment i bashkëqitën e grupit, kështu që duke diskutuar me grupin, kthehemi pra poshtë. Megjithatë, komisionet me Ramën nuk janë shumë simpatike. Ndër të paktën zëra pro pjesëmarrjes ishte deputetja Durata Çupi. Ka dy momente, sipas meje, asnjë vend bosh që i takon opozitës nuk do duhet të lihet bosh. Na kanë votuar demokratët, janë karriket e demokratëve që përfaqësojmë aty. Deri tani demokratët e drejtuar nga Lulzim Basha kanë deklaruar se nuk do të marrin pjesë në komisionin për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit e antikorrupsionit. Po ashtu edhe kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, ka vendosur ta bojkotojë atë.